Suksesi pamatshëm mes Ryanair dhe aeroportit ndërkombëtar të Tiranës. Kompania aerore kryesore low cost në Evropë po vazhdon investimet në Shqipëri me 6 destinacione të reja për verën e 2024-s, duke e quar në 22 numrin e ushtimeve me çmime të çmendura të biletave, duke filluar nga 19.99 euro. Në një konferencë për shtyp, drejtori operacional i aeroportit të Tiranës, Pier Vittorio Farabi, tregoi transformimin që ka përfshir aeroportin si edhe planin e zhvillimit mëtej. E mbyllën vitin me 7.25 milion pasagjerë, që ishte më shumë se 120% se viti i kaluar. Këtë vit do të ketë rritje të vazhdueshme dhe presim rreth 9 milion pasagjerë në mbyllje të vitit. Gjëja e mirë është që po ndërtojmë marrëdhënie të fryqme me partnerët tanë dhe shpresojmë që kjo marrëdhënie të na çojë mëtej, duke shtuar numrin e aeroplanëve blu. Ne presim një aktivitet të shtuar në vitin 2024 dhe jemi të angazhuar që të akomodojmë trafikun aeror dhe fluksin e pasagjerëve. Zgjerimi i hapësirave të aeroportit është i dukshëm. Drejtori i përgjithshëm i grupit Ryanair, Michael O'Leary, zbuloi se në përvojën sipërmarrëse 30 vjeçare e kishte nuhatur suksesin e aviacionit shqiptar, ndaj planifikon që numri i pasagjerëve të arrijë në 5 milion deri në 2028. Duhet të falenderoj partnerët tanë dhe teksa Kastrati Group zjerohet dhe ne do të vazhdojmë të zjerohemi. Ne kemi plane tepër ambicioze dhe teksa e diskutuam edhe me Kastrati Group ditën e djeshme, kemi dëshirë të hapim një bazë të Ryanair këtu në Tiranë, që do të hapë shumë vende pune për shqiptarët. Si një prej linjave ajrore me low cost në vend, Ryanair ka kënaqësinë të prezantoj 6 destinacione të reja për sezonin e verës 2024. Duke ofruar më shumë destinacione, më shumë zgjedhje, me çmimet më të ulta, teksa Ryanair vijon të gjenerojë qarkullimin, turizmin dhe shumë vende pune. Të gjithë qytetarët shqiptar mund të rezervojnë tani çdo udhëtim me Ryanair, duke filluar nga vetëm 19.99 euro. Jemi entuziastë të mirëpresim me miliona qytetarë shqiptar në fluturimet tona.